Mitrovica, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Ma shumë. Duhe matë krytë e vëllët. Malë sa duhe është pare kërko. Kërë? Gjeran? Të ma tjetë e kërë? Të ma tjetë. Pa jesu e në. Qështë jesu e? Pa ke mujtë. Valori, se ka da. Unë që? Ja, më shumë. Po mu i të asyshi asi gjerë. Që nëmë, mirë. Shka jeti, gjelë që shi. Pa mirë, mirë. E shushu. Bërë, bërë në si bërë. A dhe të rritë. Se punë e këndë. Ja, vremi, zara, më se punë apë e lymë qashtu. Qashtu. Qashtu punë e këndë të këndë. Më bëj i dare qashtu ka pak. Po, po. Po, vremi, zara. Ani, a mu i të. A jeni për di shka me pi? Jo, më së vashti në kollë. Jo, shka të zë, shka. Përde më një në fërzajnë, një në një herë. Ma qërë dhe të qërë e kërë më më unë. Qërë? Më së a të rritë njëra. Të rritë njëra. Të shme njëra. A vese dhe shka? Jëmë si përgu të pak me qëtë një kilë shqe e një kilë kërë. A, kërë po qërë një herë. Qërë për këmë këtu ngatë. Skonë. Për mi pas! Që e bizarro? Në përgjeru. Në përgjeru. Në shka bizarro? Jo jam rrët një qashtu 5 kile, e ndesh, merë ndesh më si merë. Që përki 5 kile, shesherë dhe 1 kile kryp, veç bizarro. Ha? A është, i është vërtit një shka që kam një. A më speshet të uken, ha? Ha? Se shes, për qka? A si jeti mysteri? Kërku të është një mesi i kini përre, sa dur se tjertë fërtë së një bujnë. As për dhimët të ka vre. Jo, ti ben për më dhimët heçkoja. Se së s'ka e sapë me punu të kën. A, më mre, mizera. Pa prej te e mi një njëri këto lafe. Se dhe... Pa, sa, gjonë, shte i në cërë. Po, është nërën, a për një menë e ki, mizera, ma. Pa, sa, nërën, cëk për një menë. Gove kodra dit një ditë thanë që ata që se punojnë të okën këndë. Po, gove dhe mek. Po, mirë dënim, gove. Gjëza. Po, kjo njënë në unë mirë. Po, tjetër. Pare e zi ka kësye fort në alkoholë. Po. Trak të jërat. Lë. Valojës. Po, bëmët kënë? Po, po, veç. Të oka bremi zërëm. Të oka. Pa dole kënë më së gotë. Ha. Por e ti të oka. Lejë së po gjilët kërkonë. E po, edhe mu nëzit, për duhet kështu pak me nëzit për merë, duhet me pos dikon të njafshëm, kolla, po një në tirë. Kë pli, o bu pli, më gjenëm t'i kolla, si kur fokë që dikur, atë që së në gjonë që më fashtë, edhe në gjesh me isin kja me të gjonë. Po ti bre mi gjaron, qysh? Ta doli kun, ku e sopi? Që? A duhet 60 kila kalamos me shqit për një kil qaj? Po duhet. Po duhet, a? A duhet kërë 200 kila kalamës me i shqit për një polë këpuc qëfore do që kur fore, isë? Edhe ato, po. Edhe ato, po. Po. Kolla, a duhet 1000 kila kalamës me i shqit? Po, mi gjera. Po, po. E... Veç, shka do të hajmë masa ne mërë, mi gjera? Kolla, u me plokën te me bo në ajdore. Tokën du me shqit edhe pikë qëtë hore, du me shku me i qunë dhe me knisin milion të mosëm, për një matë matë kamotën për mërëshe 60 milion. Apo njën, e, du më rënu pe i kamote, apo njën, e këta të shëherit, e të katunit, le t'i shtjerin, le t'i honë gujteve. Bele valhas për moj mo, bele pe qasoj kamote, du më rënu. Po thamë që masanej qysh për bëhët. Masanej, kështu për të kumë atjetë u. Po rrimo mi gjaro. U me të shqitme në të kësi kom shqitë dhe të në gojle të nëj. Po, po, ani veç, po rrimo në që bre. S'kom nga kërë, s'kom nga eca u shkova. A dhe më dhe amor, mi gjallon. A dhe të nga tjeta që është ashtë të nga gollet ma shpine, më të kjo... Këto pishkrujt, ha? Rabush! Rabush!